Dimri, i kthyer do flasim për Europianin. Në këtë studio janë bërë shumë parashikime dhe shumë parashikime kanë dështuar. Një prej tyre ka bërë Tami Kona. Tami, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Nisa në mënyrë më të hidhur të mundshme. Jo, është. Çiko, ka qenë një Europian ku janë thyer shumë gjëra. Janë thyer shumë statistika, janë thyer shumë tabu. Tani unë gjithmonë thashë, vazhdoj të qëndroj gjithmonë statistikave. Kur shumë skuadra nuk fitonin ndeshjen e parë, shumë skuadra nuk humnin ndeshjen e parë, domethënë ka ndodhur nga të gjitha gjërat. Ky është futbolli, ky është Europiani. Kemi përjetuar, do thoja, ndeshje duke filluar që ndeshje me gola dhe ndeshje me shumë grind brenda me por kur i hedh një sy tashmë të shikoj katër skuadra që tashmë janë këto katër skuadra që meritonin tamë. Shiko, Europiani është 5 ndeshje. Mbas 5 ndeshjeve shkon në finale dhe kur shkon në finale, atë finale pastaj duhet ta marrësh me të gjitha mënyrat, është si puna e finales Champions League-s, që dëgjoj, një finale duhet fituar me të gjitha mënyrat. Kjo në kuptimin në anën. Ne kishën konversimin tonë. Janë këto katër ekipet më të mira të Europës në këtë moment? Faktikisht kjo nuk është se këto janë katër ekipet më të mira, por për momentin në një muaj evropian atë çka kemi parë, unë do thoja sepse po ti hedhësh një sy skuadrave të paktën që pretendonin të ishin fituese nga 5 skuadrat e para, sepse ato ishin 10 skuadra që të paktën kuotoheshin për të fituar Europianin, po kur mendoj që Franca ishte në vend të parë, Anglia në vend të dytë, Spanja në vend të tretë, Portugalia si kampion në fuqi në vend të katërt, Belgjika në vend të pesë, dhe pastaj për forcë zakoni Gjermania e 6-ta edhe deri diku edhe Gjermania ajo Italia, por kur mendoj që kuotimet e Italisë, e cila ishte ekipi që kuotoheshet, domethënë ishte në renditje 8-ta dhe 9-ta, gjërat kanë ndryshuar. Nga këto, nga 5-ja e parë mungojnë shumë skuadra, nuk është Portugalia fituese, nuk është Franca kampione e botës edhe që ishte ekipi më, nuk është Belgjika. Nga këto 5 skuadra janë 2. Është Anglia në një krah dhe Francën, edhe Spanja në një krah. Por prap edhe këtu ka ndryshime, sigurisht që në këto momente, në vend të parë për fituar Europianin, të paktën nga kuotimet është Anglia, në vend të dytë Italia, është Franca, është Danimarka. Katër skuadra. Kemi në mendje Franca, është Spanja. Spanja. Donë, këto janë të katër skuadrat, sigurisht që ka ndryshime, sepse rruga e Italisë për të ardhur deri këtu, është një rrugë që normalisht, ndoshta skuadra e Mancinit ka Mancini ka bërë një skuadër që forca e grupit shumë përflitet për faktin që nuk janë lojtarë shumë dëgjuar, nuk janë lojtarë siç kanë përbër historikisht, siç përbëjnë kombëtarët e mëdha ku skuadrat elitare të kampionateve respektive, siç janë Bayerni dhe Dortmundi i Gjermanisë, siç janë Juve, Milan, Inter atje, por ndërkohë po ti hedhim një sy skuadrës italiane. Vërtet Mancini ka bërë një skuadër ku edhe ai që futet nga stoli krijon bën të thuash ti i jep ndryshimin e madh në skuadër, sepse kjo është forca e këtij grupi. Vërtet nuk është si Italia e 82-shit ku doli kampion bote, ku ishin 6 Juventine, ishin kemi një Chiellini, një Bonucci, edhe një do thoya un ata që përfaqësojnë ekipin e Juventusit, por Barella apo Verratti apo lojtar tjerë, megjithatë duhet përmendim edhe diçka që dëmtimi i Spinazzolës sigurisht që ka prishur pothuajse deri diku raportet e kësaj Italie, edhe ai që është lajmi dhe akoma dhe më i keq është që do të qëndroj rreth 6 muaj larg futbollit. Megjithatë, përballë do të kemi një Spanjë ku në krahun tjetër Luis Enrique është një trajner vërtet ashtu siç ka qenë i egër në fushë, dhe është akoma më i egër është në drejtimin e skuadrës. Çoj ka çuar skuadrën e Spanjës në Evropian, duke lënë jashtë shumë emra, kërkon një rinovim, ka brenda një ndërthurje të futbollistëve që si Busquets apo një tjetër që janë, që mund të jenë në kampionatin e fundit, ose mund të jenë në një eveniment të fundit të Evropian, siç është Evropiani. Por, po të kalojmë ke statistikat, 37 ndeshje që kanë zhvilluar në rreth të paktën e gjithë historinë e tyre, sigurisht raportet janë deri diku të barabarta, qoftë fitore, qoftë në humbje, qoftë në barazime. Por, për rritë vërtetës, kanë gati 8 përballje në për evenimentet të mëdhaja, si që janë botrore dhe evropianet. Kanë 4 përballje në evropianet e fundit,
një fitore italianëve në evropianin e fundit dhe një masakrim, do thoja unë, në finale i skuadrës spanjolle 4-0 në atë finale të ku sigurisht Brezi, Iniesta dhe Xavi kishte tjetër performancë në skuadrën spanjolle, por nuk duhet nënvlerësuar fakti që është një skuadër ku me të gjithë kuptimin e fjalës kur themi që e fshef topin e futbollit, domethënë atë top që luhet kjo lojë magjike, spanjollët janë, sepse nëse do të referohemi gjithmonë statistikave, ata në përdorimin e topit janë gjithmonë janë përdorur, por përballë do të kenë një skuadër që tashmë flitet që s'ka hyje. Kur them që s'ka hyje, do të jemi mësuar që të shohim. Megjithatë, unë nuk jam, unë do të them jam kundra kësaj, sepse nuk e di se çfarë hyje kërkon, kur aty ka një Verrat, aty ka një Jorginho, aty ka një Barella që performanca e tij sa vjen rritet, sepse kur në një studio televizive më than kush është Barella para Kenit apo para tjerë, thashë Barella është ai që bashkë me Lukakun dhe me Lautaro Martinez nxorën Inter kampion dhe thyen në hegemoninë e një Juventusi për kaq vitesh. Tani se çfarë mund kërkosh nga Barella, unë nuk e di. Megjithatë, jam me Mancinin, historikisht unë tashmë më din që jam tifoz i Gjermanisë, por kur vjen puna për të folur katër skuadrat që tashmë kanë dalë, thimi duhet jesh, është si puna asaj shprehjes popullore që mund të rishesh tremër, por vetëm fjalët duhet i thuash drejt. Pra do me ti nxjerr italianin kampione? Shumë respekt për skuadrën italiane dhe unë them që me shumë merit dhe me atë force grupi, me atë lojtar, duke filluar që me ata që do të luajnë edhe që ata që do të edhe me ata që do të vinë nga stoli, unë mendoj sepse ekipi do sigurisht e ndeshja nuk është e lehtë, kam një parashikim që do thoja unë që e shikoj edhe 90 minutash barazim, domethënë për 90 minuta, por triumfin e Italisë për të shkuar në finalen e Londrës, pavarësisht se të dyja këto gjysmëfinale bëhen në Londër, e shikoj Italinë sot si finalistën e parë të një evropiani me shumë e përsëris, me shumë merit. Asgjë nuk ka vjedhur, ka treguar që është një skuadër që vërtet e meriton finalen, bile meriton më tepër se finalja. Megjithatë, flasim për të luajtur futboll dhe përballë do ketë një Spanjë që dhe ajo në krahun tjetër, sigurisht thashë Brezi që po ikën me Brezin që po vjen. Një ndërthurje Brezi. Luis Enrique kërkon gjithmonë, është një skuadër që me instiktin vrasës, atë ku nuk e kishte Gjermania, apo në një skuadrë tjetër, të paktën në momentin e shënimit golit, Spanja e ka këtë. Të dhëmë shpirtit e Gjermania. Jo, them që i mungonte. Në më dhëmë, kjo është diçka që e ka Spanja, atë instikt, qarkullimin e topit, ato pasimet e shumta që normali, edhe pse në futbol të regojnë që ato nuk është janë vendimtare. Po t'i referohemi, sepse kemi të bëjmë përbal një Itali që normalisht, edhe pse vitet me Kjelinin e Bonucin bëjnë të vetën, duke si kur mbrojtja i është vënë kyqi, sepse po të qikojmë edhe ndeshjet që ka zhvilluar, të dyja vinë, në dy ndeshjet e parë në grup, kemi një Spanjë që normalisht ka gabuar, edhe u përfolë që kjo Spanjë, por në ndeshjet e tjera, sigurisht Spanja të regojë që është, me gjitha të, unë do thoja, Italia, gjithmonë, si pas mendimin tim dhe shumë merit, do t'je finalisti e parë. Angli-Danimark? Në Angli-Danimark gjirat ndryshojnë, sepse, kur them ndryshojnë, akoma nuk kam parë një Angli, fatikisht, flitet që është viti Anglis. Kur them që është viti Anglis, sepse duke përmëndu 5 skuadrat e parë të tira ishi të kotuara, Anglia kotoësha e dyta, në basë kampionës botës Francës, edhe normalisht me kontingenti që ka, është një skuadrë, por gjithmoni që ndroj faktit që historikisht ka tërguar, historia ka tërguar që Anglia ka qënë dhe erë të tjera shumë erë më mirë se kaj, sepse flitet që kjo është një Angli që vërte, sepse faktori fush, që do të thotë, ndeshet në Londër, e bëjmë të Anglia akoma gjithmoni edhe më pretendente. Por, gabimet e Anglisë gjithmonë kanë që në Londër, gabimet e Anglisë në pre-Europiane gjithmonë kujtojë Europiane në 96-ës, kur Anglia mundëshe nga Gjermania, nuk është puna se u eliminua nga Gjermania, po ishte një Anglisë që dhe atë vitë, flitje si Anglisë madhe, sepse historikisht, kur flasim për kontrarin Anglisë, kur flasim për vëndin që ka shpikur futbolin, sigurisht ne duhet të kemi respekt, sepse edhe lojtarët që përbëjnë atë skuadër, është një skuadër shumë e madhe, duke filluar që nga mbrojtja e deri për dalë, që nga porta se nuk ka pësuar gol, por ka dhe diçka, të them të drejtëm, përjashtoj një ndeshje me Gjermaninë, ata kanë pasur një fatë,
kam pasur një short, do thoja unë shumë ledhatues, sepse dhe të vetme ndeshje që ka zhvilluar me Londrën, u duk su e kishin ndeshje stërvitore në Romë dhe Ukrajinës, me gjitha të kjo është futbolli, mendoj që përbal një Danimarke, do të ketë shumë të vështirë. Vërtet Danimarka në dy ndeshjet e para, duke hequr atë ndeshjen e parë me rastin e Eriksenit, unë do thoja përball Belgjikës, edhe pse kishin avantazh, duket që ndeshja u kthye në fitoren e Belgjikës, por që nga ai moment të tre ndeshjet e tjera, Danimarka ka treguar shpirtin e një skuadre daneze ku ka brenda të gjithë elementet e një futbolli që normalisht shpeshherë thonë që është futboll nordik, por nuk bashkohet me atë sepse Danimarka nuk ka lidhje me futbollin nordik. Domthon kjo është një do të paktën një gjë impersonale, por tregoj një Danimark që uroj që Anglia të ketë sepse për një të vërtetës nuk dua të shikoj një finale Itali-Danimark, sepse as nuk dua ta mendoj se çfarë mund të ndodhi me fjalë. Ne shikoj me shumë kënaqësi një finale si gjithë të tjerë, sigurisht, një Itali-Angli, kështu që them që është e favorizuar Anglia për vetë faktin që ka një skuadër më të mirë. Por, me gjitha të, edhe kjo do shikohet në fushë. Tami, ndërkohë që po luhet Europianin, po luhet dhe një kupë e rëndësishme, Kupa Amerikës Latine. Dje Brazili siguroi finalen dhe sot është Argentin-Kolumbi. Ujë, sa ke ndjekur, apo... Të them të drejtën... Jemi fokusuar të Europianin. Për irë vërtetës, duke qenë se nuk ka bërë vaki që të qëllon të dyja në këta, por të them vërtetën, edhe pse atje është Anglia, falë Kolumbia, apo skuadrat të tjera, kuptohet nga Brazili dhe nga Argentina, apo dhe Kili, mirë por një moment kur këtej në kraun tonë, këtej zhvillohet Europiani, nuk ka qëlluar, thash njerë, është Europiani 2020-ës, luhet 2021-shin, por me gjitha të papritorat në atë kampionat kanë qenë gjithmonë pranishme, më skuadra si Kili apo si Kolumbia kanë bërë gjithmonë, në përfinale gjithmonë kur Brazili luante me Uruguayn, kur Argentina luante me Kili, ka ndodhur të papritura, me gjitha të, unë do thoja që mbetet një kampionat që vërtet është për të respektuar, sepse futbolin Amerikën Latine është futbol dhe kur ka brënda Brazil dhe Argentin, komendet të tjerë shumë të tepër. Pa të shikon një finale Brazil-Argentina, po Brazil-Kolumbi? Besoj që Brazil-Argentin. Është bukuria e... Më duhet të thuash Brazil-Kolumbi, më duhet pak si e tepër, me fjerë, përton? Pasaj, aty ta japë Brazil-Argentin. Oke, tamje, do të pyes pak dhe për të utën, e cila zbret në esëm fushë mëzga me Shërifin, si është forma e të utës? Është, të uta është këthyër para 2-3 ditës nga faza përgatitore në orë, ka zhvilluar disa ndeshje, ka pasur disa përforcime dhe normalisht skuadrat e utës pretendojnë që të paktën të kaloj, sepse duke kaluar ekipin e Sherifit dhe edhe një hap më tepër përsa i përket e dhanës financiare, ku tashmë dhije që kjo Champions League ka një kotë dhe ka përfitime financiare, ku edhe kalimi në basë kësa i dy turëve kalon direkt në kupën e Conference League. Por, për të kaluar të pyetja juaj, Teuta është përforcuar me disa lojtarë, ka marrë Thauan Seferin të huazuar nga ekipi Tiranës, ka marrë në formë huazimi nga Kroacia Kallakun, lojtarin tonë kombëtares, janë dy përforcime shumë me vlerë, që do t'jenë, bile bëjt fjarë për Kallakun, do t'jenë në huazim këtë Teuta dhe në muajnë janarë, përvec Champions League, zë më thënë, që do t'keta t'jenë, sepse supozohet që në qovë se kalon Sherifin, do t'jetë, vërtet është një skuadrë që në vitet e fundit Sherifi është një skuadrë që me investime shumë të mëdhajme, por gjithmonë futbolisht futbol dhe në këto momente varet si është, varet ka të bëj forma, sepse sigurisht në ndeshjet e para, ne kur pam një par vjet një Tirana Zvezda, menduam që është kjo Tirana Zvezda që erdi këtu edhe me ziu kualifikua me Tirana, ndërkohë që Zvezda kaloi në grupe dhe luajti përballë Milani dhe më kaloi në grupe të Ligës dhe Europës. Tami Kona, shumë falim derit, uroj që parashikimi ju këtë herë mostjecija i Gjermanis, Italia të fitohet të Europian. Thimi, gabova të Gjermani-Angli, sepse thash njërë, kur i them ata që më njofin, i them kështu, në dy gjëra nuk jam i besushëm. Kur parashikoj Gjermanin dhe Bayernin, mos më besoni. Shumë falim derit, uroj ditë në barë. Shkojmë të prejë shkudrë publicitare. Rilasi.
Cil Sun System është linja e kremrave kundër diellit, e studiuar dermatologjikisht për të siguruar një mbrojtje të lartë për të gjithë.